Mirëmbrëma të nderuar televizikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutazhin e emisionit ton të përjavshëm Meridian 19. I ftuari mbrëmës së sotme është një ndër kapitenët më të nderuar të qytetit të Durrësit, quhet Llazar Shyti. Mirëmbrëma zoti Shyti dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Faleminderit, mirë se u gjeta. Jam shumë i prekur dhe i gëzuar që thirrën për kësaj sulje e cila i shërbe me devotshmëri qytetit, gjithë qytetarët e qytetit Durrësit. Zoti Shyti, jam kurioz të di jo vetëm unë si gazetar, por besoj mbar opinionin publik i qytetit të Durrësit dhe më gjerë, se si lindi pasioni juaj për detin? Unë kam lindur në Durrës. Dhe si gjithë durrësakët, edhe dilmoshët e qytetit Durrësit e kanë pasion detin. Edhe që në moshë të vogël kanë filluar një pjesë e tyre të mësojnë notin dhe panimin e prindërit e tyre. I tillë kam qenë edhe unë. Në vitin 52, për gjenja ekonomike, fillova një shkollë mekanike, shkollën industriale, kështu që ose rezervë të punës, të cilën e morova vitin 54. Kështu fillova punë muajin qeshor 54-s, në parkun automobilistik bashkë me vllajën tim, i cili ishte më i vogël, u detyrova të punoj në atë vend, megjithëse unë kisha filluar disa muaj më parë në parkun e Gruës. Kështu që në njëtën kohë vazhdova dhe gjimnazin natën, i vune detyrë vetës. Kështu që 3 vjetë gjimnazit natës, i marova natën. Në vitin 57, U pranova, sepse atëherë nga natën ditë nuk mund të vazhdoja, ishin disa rregulla, por me qenë se unë merresha edhe pak me sport, sidomos me vrapime, u bën një kondicion, që nëse do merr me shkollat e mesme, të pranohem vitin e katërt matur. Kështu që u pranova maturën e qytetit Durrës në gjimnazin 16 shtatorë. 58-ën marova gjimnazin, në verë të 58-ës në kohën që bëje një punë gjithë e klasët maturët dhe klasët e tretë të gjimnazit, te ka gipi, mbushim të gropët e cilë ishte një voreze plerave të qytetit Durrësit, Durrësakët e vetër më e menë. Jo vetëm u mbushën ato, u mbollën pishët, por edhe një pjesë të pishëve të vilës, të faqeve të vilës së zogut, jenë bërë për këtëre gjithë. Norma ditore, për çdo njeri ishte 3 gropa me hap dhe 3 pisha me miell. Kështu gjatë kësaj kohë, sekretari i Komitetit të Rinis të Rrethit të Durrësit, erdhë me njoftoj se më kishte dalë bursa për bashkimin shtetik. Në kohën që më mbledhi për seminar politik që e drejtonte Manush Miftiu, dhe që ishin këthyre gjithë studentët që studioshin e shtetit, një salë të madhe, kur durli bursët e pare ishin për kapitena një. Pikërisht këtu duhet të ndalesha, zoti Shyti. Shqipërisë pas luftës së dytë botërore i mungonin kuadrët për të arsimuar të rinj kapitenët e ardhshëm. Ju patët fatin të studionit në Leningradin e dikurshëm, sot Sankt Petersburg, një ndër akademitë të detarisë më prestigjioze të lindjes. Çfarë do thonte për ju si durrësak kjo gjë? Para me e me thënë të drejtën, kishin marru dy vetë në Bulgari, në varën e Bulgarisë, Haxhi Sheu dhe Aliu. Të dy një shkollë të mesme detarie, njëri kapiten Janis Partizani, edhe tjetëri ishte sektu për të marrë një anije 5.000 tonë që i bësh në Poloni. Kështu që, për mu që një fat i mëth, ishte një e papritur e madhe, me gjithë se më mos teme, nuk e erdi mirë ku mërë vesh që e unë dhe së gjoj për detë edhe dhe punoj në detë. Kishe shumë frikë. Por edhe unë nuk e një faqë mirë detin. Sa që në fillim, ku kuptove, mu deshtë, e ku kuptove të thirë dhe për ministrit, unë me gjithë një shokun të emrat gjimit i ku ishë drejtori i shpisë pionerit i Durrës, për të nësë qarurë si dhe të ishte shkolla. Në asë bugojit i shumë, në thadë, ja disa gjenat të vërteta, vete për të në mush menin. Kështu që, kur shkova në Leningrad, në 50 muaj në gush ka qenë, të shi nuk mund të theme saksi datën. Në një muaj të ngrohtë, në një zonë që konsiderohet ndër më të ftohtat e Europës. Edhe gjithë
studentët e shkollës time, në kote ishin në Celine, kështu që ushin, në fushat për mbarim të stepave, ku mbillësh grur, po mbillësh për të mbillë, prodhohësh, po korësh edhe nuk merësh gjithsesi e grurit, se ishte shumë e vështirë, më mbledhë më bojë, ishin sperfajtë shumë të mëla. Kështu që atë jenë priti dekan e fakultetit. E thëmë këtë e përmend, se ishe gjuhë e parë në botë kapitena e lëndrimit të lartë, Ana Shetinina, e cilë e kishe një kontribut të jashtë zakonshëm për luftë në dy botnore. Kishte udhëheq karvanet e nimëve që merrte bashkimi sovjetik nga Amerika, nga Murmansku, San Francisco. Mos luftës shteti sovjetik e dekoroi këtë gru të mrekullueshme me urdhën Lenin. Ishte urdhë më i madh që merrte. Kështu kjo e gru, mbi 50 vjeç, na vinte të dyve në shqiptarët, Qark Sani e Sakni, edhe me zërë prisë të fillon të shkollë. Biles në bërë edhe një përpëzim, me qenë se këto e shumë ftoft, edhe dirmi e koma s'ka fillu ishte më i gusht, mund të shkoni studioni edhe në Odesë. Sepse në atë kohë bashkëmi i Sovjetit ka që i madhë, një të gjashtë e botës teritorë, edhe i popullësim mbi 200 e sa milion, kishte vetëm tre shkollat e tila. Dhe ju, cila që përgjigje për të studuar në Krime, në Detnezi, apo për të vijuar në Shën Petërburg? Unë, u ashtu dashurën për e jërë me Leningradin, se shu e që ushi Leningrad. Atëherë. E Leningrad si të vjetër, Shën Petërburg i thëjnë, është të vërtet. Edhe sot e kësa dita temën në vjetër ka marë. Por është një qytet madhështor, një qytet shumë i bukur. Një qytet i nërtum në 500 e sa ura, me ishu, me edukat të mrekullueshme, në qofë se në sheshin e mosë, sheshin e kuqë, gjehet cingare e copë e gazetës, Leningrad nuk gjehet të tila gjera. Njevski prospekt ishe një prospekt, ima një bulevard i mrekullueshëm, me thonë, në qofë se qëndroje jo më tjere se 5 minuta, rrëth për parat e mund të kalion në 100 me vetë. Me gjithë dhe zotin Lazar, sa të vështira ishin këto studime në këto akademit e të kaqë prestigjose për Europën, lindore dhe blokon sovjetik? Ishin shumë të vështira, një pyetje shumë e vënë. Njerë unë kishe bësh leks, sepse rusishtja kuptohet vetë që ishë një gjuhë shumë e vështira. Edhe shoku im, me qenë se punon të si drejtor i shpijës pionerit, kishte kontakte disa veçare me marinarët rusë, dhe e kishe pak ma të letë, pak se shumë gjana i dinte. Një mua betë të lirë shumë, të vogët shumë e bënde. Për mua ishte shumë vështirë, sepse direkt me shku në gjdo shtetë, me dhe në mësime dhe se me në gjuhë leksionet, në një gjuhë që se di, është një punë e vështirë. Atë mësë është gjuhën, atë të kuptojsh mësimet, së kuptojsh i gja, në rrishë aty, por vëllënë të jetë zekon shumë, imi, duke i vu vetës një detyrë, u dedohë një kohë shumë të shpejtë, me në vitit parë, më kuptohë të apërvecoj gjuhë në Rusë. Sa që, në të vërtet, me thënë dhe drejtë disa brashurët të vogële, romanët të vogële, pamfletët, i lezëve dhe rusisht, me fjellorë mërapa, fjellorë edhe dhe vogële, fjellova dhe ta kuptohë të apërvecoj. Mas vitit parë të mësimëvet, ishim dhe të rumë e bërë praktikë. Gjithë ditëm ishim e Rusë. Shkolla ime në fakultetin im, kishë rrëth 250 kapitenet. Në këtë kohë, këtu këshë në orë për para si Rumun, Bulgar, Shek, Polak, Gjermon nuk e di kanë pasë për në. Unë gjeta vetën dy kines që ishë një vitë pare meja. Shku që një shkollë shumë e mirë. Jep është astronomi detare, e përcaktoj këtë detare, se është nërëshë nga astronomi e tjetër, që të bëhet në shkollat të përgjithshme. Të ndimon e orientimin kur pritet busulla, besoj, me antyjeve. Po, me antyjeve. Një detare mirë fillë, do të njofja rrëth mbi 150 tyje. Ka një glop prej yjet, ku ke prafësisht gjatësi gjatësi geografike, edhe shë qa yje mundali, në qorë mundali, në kodiju në nekni, të gjitha këto. Kështu që, aje e deshe me thonë që unë kam një libër në shpit, të shkujtë për këti profesori, i cili si thojnë gjithmonë mas shtypit të rusë, nuk kem gjeni ta përgjësoj këtë e përështu. Sot e kësaj dite, është matur egzaksisht si diametri dhe rezja tokës, edhe gjithë logaritët që i bëjnë
Bashkimi Sveti, për hullën raketave. E kupta, ishe i ftuma dhe komision gjendar, që ishe dhe një tjetër, i cili me hullën e njëriu të parë. Juri Gagarinit, apsirë. Juri Gagarinit, 12 prill, e mbaj men këtë datë, egzaksisht, kur këthu me qajkë, dhe më i vetur, dhe më nga shetë Sveti. Kjo shkollë ishe shumë e mëna, shumë e mirë. Ajtë sa, kishim edhe një lëndë shumë e vështirë, dy vjetë e sa të e bërë, teoria e realitetit, ose kishim një profesora, ishte ushtrake me gradën koronel, me atë uniformë ushtrake vinte. E ku je punë e kuptojmë gjithë, aty për aty. Mos dy të orës, atë gjithë kuptojmë. Ishe shumë e vështirë. Me gjithë dhe, zoti Lazar, kapriqët politike të kohës dhe lëvizit e diktatorit tonë Enver Hoxha do të largonin Shqipërinë nga Bashkimi Sovjetik për të lidhur më pas me Kinën komuniste, por kjo lëvizje kulmoi pikërisht edhe në kulmin e studimeve tuaja. Vitin e fundit nuk arritë të laureoheshit në Sankt Petersburg, por në Kinë. E vërtetë është. Sa traumatike ishte për një student? E vërtetë është. Netëm këtu jam kthyer me 25 vjetor 61-shit për Bashkimin Sovjetik, duke marrë vitin e 4. Pasaj kishë një praktik detarë të madhe, 6 muaj. Gjatë se kohë duhet të merë shëtë temën e diplomët, shkruaj dhe diplomën, edhe të mbëje mërojtën e diplomët vitin e 5. Vitin e 5 ishin gjithësi 3-4 lëmë, si mos programit. Shqy që ju ndërpremë, u këthëmë në Shqipëni. Ata e shtetë i vendosi, sepse ishin lidhë mardhenjet me Kinën, edhe nërmet kanalit të Suezit që kalon të Vlora, e blem në 61-shin, më vonë e internacionali, prapë njeni që kineze, duheshin për kuadrat tonë një diplomë që t'ju sukonte drejtimin anijës. Në kanalin e Suezit? Kanalin e Suezit. E kërkojnë e Egyptian të mëzëshmë. Shqo që mas rrëth mujtë gusht, unë me shokun të më dhe disat të tjerë, jo të gjithë kapitenet, sepse hap një parantes, një vit mas mje, erdhen të Leningrad 12 vetë për kapitene anijesh, mas 2 vetë i mas mje, erdhen në Odes një shkollë të tjilë të kishë pashëzik, 12 vetë e 12 gjithë se e të bonë për kapitene anijesh 26 vetë. Nërte cilët, ata që në dhe të aftën, përbalun praktikën e parë, vazhdojnë, të tjere të këthënë për inxhjera, kanë mëru për inxhjera elektrikë, mekanike, kodionë e në knejt, gjithë shka, se shkolla ishe tjilë, si këndër ju thash më parë, shkolla e lartë të inxjerisë zetare, emin Admiral Makarova. Kështu që Bashkimi Sovjetik në atë kohë kishte 3 shkolla, një në Leningrad, një në Odesë, një në Vladivostok. Në Sibirin e largët, në oqeanin paqësor. Atëherë u detyruam të shkojmë në Kinë. Në Kinë. Këtu duhet të ndalesha. Sa traumatike ishte për një student që me shumë vështirësi kishte mësuar rusishtën, të hynte nga zero një tjetër gjuhë krejt vështirë dhe të panjohur për europianët siç ishte kinezqja. Po. Në vërtetë, edhe unë pata peripeci në Kinë, saqë i thoja ambasadorit të Rejis Malilis, më këthenin Shqipëni, sepse kinesës kishë një regullë formidabel, që gjithë studenti që këshin në Kinë, në atë ko, duhet ishë në nështëroshin dhe të mësojnë gjuhën kinesë për 9 muaj kurs. Plus, para ditë e mësimi, gjithë cili kishë nga një majtofon, edhe duhet të ndijon të gramët të shqiptume të bome, dhe shqipton të dhe vetë germat e vetë, të ndion të dhe vetë si po i shqipto, plus një brëshurë që jepshin ishi me shkrim kinesë dhe du t'i bje si për me si dhe kalem ose me kalem të fort, që të mësoj me i shkujt me i bo, ishë një gjuhë shumë vështirë. Menon një njëri që ka vetëm o prodhime të shtetë ose diplom, si dhe të mësoj në këtë gjuhë dhe si dhe jepë të këtë prodhime. Kështu që për naj vendosa edhe ti tham që unë nuk e mësoj dhëtë. Edhe ishe një ndërgjeshëm edhe korekt më këtë punë, edhe me një, edhe kështu që me 27 dhe jetohem me rrasën një imam jubilare për rrasën e festë 28-28 ndore, shtonë dhe ambasadori, ishe unë aty, më vini më takojnë gampu njërës të vesh me pushet të lartë, dhe më japën disa variante, unë kishe me një bashkë me shukën temë, variante që të marim shkollën, pa ishëm e diplome, mësën e të lëndërëm. Jo ato drejtimi që në epshim kinesët.
Dhe kështu vendas. Kështu që në ndorit të 64 morove studimet në Kinë, dhe është prodhimet e shtepit dhe gjithë prodhimet. Atje ishte një punë shumë lodhshme, që është vërtet. Kinesës kishtë një diçka tjetër. Një presidium për 5-6 vete gjithë profesorët, ku jepi e prodhimet, 30 teze, tisa teze, ullëshe, përgatishen në tavullin, mund të dilje, të pje cingare, të pje qaje, ku e dion, edhe prodhimi mund të gjatë 7 etorë. Kështu më nodhe me datë 27 në ndorë. Dhe më deri në orën 3-4 kam qenë të këtë në prodhim. Të mërojtën drejtë dhe detare. Nuk të falë që ke njësën këtë drejtim. Dhe detate që në shumë të mira. E kisha për detyrë me u përgjithë mirë. Unë dhe shohim sepse vishim nga bashkimi sovjetik, e si me thonë të drejtën, jo si shqiptarë, po më tepër të mërojmë edhe si të njërit që kishim mërë nga shkullë. Tregojnë kapacitetin e se shkollet, sa e madhe ishte dhe sa ashtu nga kishte pa ishte e shkollet. Edhe që e kishim kështu gjithë jetë dhe në të ko. Me gjithë Lazar, me laurën universitare të inxhinjerit navigator, ju më bëritët të ndurës dhe për herët parkin i lundruar me anien 500 tonë që Sazani. Sa e vështirë është të lundrosh qoftë dhe në mes dhe me një anie me kapacitet kaqë të vogull? Ajo, a është një anie 500 tonë që mjaftë e brisht për balë furisë dalgëve? Në vërtet është që një rrugë për të rjesë me Sazanin. Ishte një rrugë, më tepër si të mund turistike, se një rrugë bërë vetën. Edhe e para punës, edhe dyta, ishte një kuriozitet me pa dhe pak Italinë. Se nuk ishe ide për Italinë. Atër dhe televizionin. Për përëndimin, për përëndimin e zhvilluar. Bravo. Edhe sidomos qytetit të esë. Kështu që në këtë rrugë formove një ide. E vështirë është. Vetëm njënje, edhe ma e vullës që Sazani, është e disponushme për të lëndërurën. Vetëm do njërës shumë të pregatit, njërës shumë të zotë. Ta njofin detin shumë njërë. Të njofin fuqin e ti, edhe detit nuk u bjet balë për balë. Ka dhe jetë me shtërin e vetë, së si mund t'i shpëtosh, mund t'i bosh. Po duke ditur, për shemë. Praktikën e parë bashkës e ti, këmë ka lëvu me një një me vella. Një një madhështore për kohën e vetë. Marë plash luftën nga bashkimi sovjetik, për Italisë. Dhe kjo një, kishte emi Dunaj. Dunaj të thëtë Danupi. Por, kjo përpara në Itali, mund të emi në tjetër. Marë dhe emi në detarit të famshëm, Kristofor Kolombo. Një një pak më vullës se kjo, rrëth 150 tonë të thëmë me kompetensë është, në dhe sot e kësa ditë në Itali, Ameriko Vespuqit. Në Akademinë të Tarat Livornës. Të qësa për ide të thjeshtë, tre dyrek. Dyreku parë kishtë në 152 metra, në kujtojtë. I dyti 54, i treti 27. Si përfaqe e veleve, ishte 2400 metra katërorë. Peshe e këture veleve që ngresh në këto dretë dyrek, ishte 9.9 tonë. A një e kishtë edhe 2 motoro për televizor vetë. Hesë e shpeshin dhe dhe një më të milë. Këtu pregatishin marinaret. Në gjdo dyrek, punën e rrëth 80 vetë. Djerë moshë, edhe një fito është një guzim, një trimi, një shkallësi, një përgatit e fizike. Edhe gjinësika mjësë i bosh vetën një njëtë në këto e dyrekve, me ko. Kështu që edhe praktikën e dytë, pata fatin shumë të mëthë, e kalove me anje postale. Anje postale e ndërtume në Gjermani në vitin 37, Gjermani për një mora. Edhe kjo plash luftë e marrë nga bashkimi sovjetik, edhe me qenë se ishte një ma e madhe postale, ja kishin vura jemi në Rosia. Në këte kishe 52 vura, të tjere të ishin 150 sa gra, jo më të mëjë se 30 vjeqë. Dhe më ishte e pajisë në 12 shkatsh, edhe me djetë e pajisë të tjera. Lazar, mëtej, karriera juaj detare do të vjonte me gradën oficer i parë tek anija Partizani, një anije me tonazh të mesëm, 3150 tonë. Çfarë do thonte kjo për ju
si marinar karriere, si detar karriere? E vërtet është. Në fillim të 65 rreth muajit shkurt kur jam kthyer, fillova punë në një partizani, oficeri i parë. Me kapiten Haçishin, një detar i mrekullueshëm. Një detar trim. Një detar që e njefte detin shumë mirë. Edhe kishë shumë dëshirë kush do me punu me ta. Dhe unë mora me ekspresë që ti shumë vjeqare. Rrugën e pare këtë e fare mirë, me gjithë ishte dimën, kishë emocionet e veta, një rrugë e gjatë për Polonijë. Nërkum edhe shumë njësore zgjetën Biskajnë, veni më i rrezikshëm, ose më mirë me thënë vërrizët e njëve, në të cilin them shifrët e vjetër, gjithmonë aty referohu mu se të rejtë që ditë është edhe s'kam nga i marë, mi 2500 të mbytura. Në priti, jo dhe aqmisisht, me 5-6 baldet. Në vardin të me që i boj prej orës 4, deri 8 të mëgjesit, po është u mazirë 4, deri 8, shifrë që nga herë më vindë dhe kapitin Haçiu. Të cilin unë e falenderoj për nimën që më ka thënë, në atë kohë dhe gjithmonë, gjithë jetën të me, kam parasysh atë punë. Kështu që kjo rrugë ka lënë shumë sukses. E më shifë dhe më tepër nga ana fizike, qëndroja së qëndroja në detë, kisha frikë, asë kisha frikë. Sepse edhe unë nuk e një fjatë, edhe i së mjëfte mu, sigurisht që e i duhet mjëfte mu, e të kishte besim të formon dhe besim në ti. Më se e rrugë, si kur bom, jë shoku miq me te. Gjithë kun më thërin të pinte cingare, pinte shumë, atëherë unë shumë pak, 3-4 cingare, ose me ime mos me aprish. Këthejmë nga i herë në kohë në pushimit, si të mos në proporë të pivë, edhe nga i gotë të raki, në darket, kërës kishim punë. Kështu që rrugë parë shkoj. Kështu që në këta një, në kapitin Haçiu, në oficeri parë, punova, dherin, mos nga bom një i vjetë e gjysë, dherin vitin 66 nga mojë qeshorë, korikë. Se kujtoj mirë, se kanë kalu vite, dhe gjashtë dhe gjashtë. Masë ne, fillova të përrej në vete. Edhe, gjashtë dhe e shtatën, morë një një, shkohë një të limë, me marë një një të reja atje, e re për ne, të kuptohë, me një ishë 10 veçare. Dy motonave të shkërqyra, prodhurë një Itali edhe këto, në Gjenova, shumë të gjana për madhësinë të 620 tonë, po që kishim punuar në Amerikën e Jugut edhe habitëshim me këtë kapacitet edhe ishin frigoriferë, merri në Amerikën e Jugut banane edhe i bini San Francisco. Për 10 vjetër e shto më të nafë, kishim punuar atje. Këtu u blenë në nënkant me një njim, ose të kërë ministrë që kishe një fond të mvetës, sigurie që i kundër thosh, 160.000 dolarë. Që të dy e ishin të rest. Kështu që i përpare kësa i bënë një rrugë me të utën në Bulgari, kur u këtheve, më priste një anje që i shkon të të rest Sazani, kështu që i shkove edhe mora këtë anje tje. Bënë një kantjer të mërë këllushëm, me gjithë shka në Itali, Italë kantjerë, nërë kantjerët më të mëjnë se të rest e kantjerë, kantjerë të Italisë, në të kohën të me përdojshë të një dirin 20.000 tonelate Italia, që të mos i shternët. Në këtë kohën në kanë tjerë nëllëshë edhe një Evlora, e sa më kujtojtë, edhe Skënderbeu, edhe Liria. Shpesh anije tona kryin një kanë tjerim dhe i parim 4 veçarë në Italijin. Pikërisht këtu duhet të ndalë, sa Lazar, diri në vitet 60-65, anije tona dilin në dokë në Trieste. Më pas, unë grit kantieri detari Durrësit, që për hirtë të vërtetës, në pak dekada, mori një famë jo të vogël në mesde, duke arritur të prodhonte në mesin e viteve të 80 edhe një anije si Girocastra. Që mund të na thoni për këtë kantier dhe burimet njërzore që këtë kantier kishte? Në thënë të drejtën, shqiptarët që kohët mërë më parshme ka pas nërtua një dronin. Këtu u gjetë edhe një kantier, kam gjetë një kantier detar
që bëshin barkat drone, 150 ton, 200, kanë bëhë dhe barkat drone më të mëdhenja. Kishte një plejat zanatësisht të mrekullueshëm. Si për drone, për më vonë filluan edhe nga njëjtë e hekurit, të prodhu të bëhë. A njën e parë, që unë kam një kohë gjatë, rrëth një vjetë e sa, 250 tonëshë, mësën e bon 4-5, 250 tonëshë, dhe thoshe shumë e vogëllë. Po, po, po unë kam punu me ka një 250 tonëshë, rrëth dhe për qarkë, unë kuptohet Adriatikut, Ionit, Maltë, mësën dhe venet e tjera. Shëngjini që u të para. Nuk ishtë diburi nga jashtë, po shumë stabilitet në detë, kështu që kanë tjeri detarë në tojtë disa njëtë të mrekullushme. Ma vonë më boni 500 tonëshët të mrekullushme dhe ta, duhe galu dhe 3000 tonëshët si gjire kastra. Shumë njëtë mira. Më vjekit shumë për disa mjeshtëra të kanë tjeri detarë, një nërë të pata fatin, kishtë ardhë, kaloj një parantes, Justin Peko, inxinjeri Justin Peko, maru gjimnazin e vazhdoj shkollën natën dhe maron për inxinjeri, një vëllet të mrekullueshëm. Në 67-ën, kër mora unë një anje, ishte në kantjerë të Gvlona, një grupë, se herë mas herë anje tonë mërshë nga kantjerë detarë punëtorë. Specializum kër shkojnë në Italië. Vete që më të spagojnë pare shumë. I kishin edhe aftësit të madhe. Edhe mora dhe këte për të prunë në Shqipëni, por që faqë dëshinë që punon të këmu, e majte me gjithë tjefë, sëse kjo një kishin një testat të saldume, dhe për nuk ishte garancit të plotë. Edhe për motorin që kishtë aja, nuk ndodhin testatë. Edhe ishe shumë, ishe kosa, ishe shumë e madhe me dërdhë një të tjilë, sepse linjët e derdheve të ose të tyre motorën ndryshojnë herë më sere, duke fuzur teknologji tjetër. Edhe rrëth 10 muaj që ka punuar me mua, është një defekt motorim s'ka pasje. Gjap nuk ka thonë, dhe më thonë gjap dhe thotë që i bje për të hapë arin për të nezër, niste për herë, manovërgje. Se motorët dhe të arin me hapë arin, para më hapë të jepë, drejtimin jepë, tërgushit, a i duhet a shofi poshtë, e një lev që livizë dhe poshtë drejtimin, a i të përgjirit në moment, edhe hapaj në drejtim. Baton, anë motorë këtë shqipsis, edhe dështirë me thonë atë. Edhe hapaj dhe njësit motorë. Kjo është, nuk ka njëzit tjetër, vetësim ajrë punë, në kompresim, ajrë. Këj, si këj, ka pas mjeshtët shumë të mëdhenjë, për shumë është një tjetërë. Të anje e Skanderbeu që ka qenë motorë, se anje e Partizani, Durësi, Lirije ka qenë me avullë, avullore, me kaldaj. Skanderbeu i bërë në Bulgari ka qenë me motorë. Kishim e dikti që Stefan Gjoni slej pa përmene, një usta i vërtet. Sot e kësa dite punë për avrit e ndryshme të peshkaregjave, anje e të më dha sideve edhe në tokë. Shumë hera ka tërgu vete për zëstinë e ti, një presenisht i marumë. Kjo kanë tjerë vënd që të fëqizosh edhe që kjo që u lidhë me Polakët ose me Turqit e të modernizosh e të bosh, lërgoj këtë presenisë, duke më bëllur. Një fatkesje madhe për gjithë të një mjetë dhe detare që punën të shimë në Shqipëni, sidomos për peshkaregjët, për anjet që jenë kriju. Shqipëria me dy dalje në dy dete perlë të mesdhejot, Adriatikun dhe Jonin, me një vijë bregdetarë që i kalon 400 km, por për fatë keqë nuk ka një kantjerë. Këto shifra, sfarë ju bojnë të ndjeni në këtë momente? Êshtë një fatë keqësi e madhe, shumë e madhe. Jerë në vend që për brikë këti kantjeri detarë, të hapësh një shkollë profesionale, në arsim të mesëm, të rëzgohësh brez pas brezi, këto njëri, këto anë të shkallës profesionit, nuk kapët kolaj, e vështirë më kapë. Plus anë praktike, do pasionin, do vullnetin, do dhe një dituri. Sot ka atë kohë që njerëzit të së gjënë, gjënë gjitha mundësit,
vend të zhvillohesh, të bëhesh drejtim, në edhe të specialistët që i patën, e kuptova edhe pensioni nuk di, një pjesë e kanë marrë, s'kanë marrë, qëfar e shturp me thonë, si puna ime, punosh që nga viti 60, edhe dalsh në pension me 120.000 lekë, s'ka turp më të madhë. Dhe turp me thonë që je pensionist. Dhe imë sot, sa e që shkoj me marrë pension të më falsh, pak, po kështu kam edhe shok të mi, nuk shef njëri sa pare mori. Se dhe turp se din një pjesë e mirë e drusit që në njofin, e më kuptojë në ka që lura se më njofë dhe më bua për punë të ndryshme, sa mërë se bua. Pra gjitha i kontributi shqyër në dalje. Gjithë ki kontributi mëth, gjithë kjo jetë e vështirë, e kuptojë, ne së marim vështë kujtë jemi, mërbur. A jemi shqiptarë, kujtë jemi ne. Për që fa në jepim këta? Për lëmosh këtë pension, që ta imi co bukë thatë. Lëzar, po për flotën tonë tregtare, dje dhe sot, që mund të në thoni? Edhe këtu, në fillim ku desh mu bo privatizimi, e thënë, dheritë mund kam qenë kundërshtim. Edhe kam marrë shumë të madhe. Unë thash një gjatëre, të bëhet joint venture, dhe më dhe me shtetin bashk, me shtetin bashk, të punin në ne, private. Mos të marrim gjithë të njëmë, të marrim gjysën e pagesës të njësë, sa kosë të njësë, si kosë, kur dulin komision. Mos të në që ose vitëm 10% për i vitë, pagojmë 10% që tjetë 10%. Njëtë në ko, të qëndroj këtë drejtori, këto punojnës të vjetët, të flotës, që shvizojshin, të agentët vjetërën, se kishim lidhe me gjithë botën, të vazhdojshin prapën këtë rukë, të thëllojshin akoma ma tepër, të kishin inisiativë akoma ma tepër, nga të futëshin në gjithë drejtimet. Pra ne, si ishe dhe korë që të mërëshin, su morë vesh kërë morën, të anje, si u shetë zunë, si u kushë morën, kush detarë ka një një këtu sëtë, kush detarë? Ha? Pra ne, kështu shu i flota, që e një rukë e vështirë kë shumë. Nuk di që të thëmë të shumë ma gjatë. Lazar, sepse jeni rikëthyrë në Krime, në gadishullin e Krimes, në Odesa, pas shumë e shumë vitesh si një veteran dhe jo ma i studenti të kursë një bashkimit sovjetik. Po, cila dishin emocionet e një rikëthimi pas gati gjysmë shekulli? Po, me thonë të drejten, e prejta me kërnesi, ku punoj me njerë greke, me shku në Odesë, edhe shkova. Gjeta një dimët shumë të qartë, -25°C. Kishë edhe 2-3 shqiptare aty. Te këto kishim shumë besim për punën e mallit. Mallet që në kohë është në Odesë dhe që këtë kohë është në Egjipt. Egjiptianët vetë nuk janë shumë të rregullt, ose vëjmë edhe kanë dorë në mallet e japin i bojnë mare. Edhe e shofë që me ishë që konjaku mëra pas, i ngrinë të si dhe lapsin ndorë, nuk shkëm dhe gjanë, nuk mund dhe gjanë, nuk shkëm dhe do të me gjupë, veshë, me kapote, ku dionë në një, veshë kokore dhe koka. I lutëm, ishe një kryet fondatore, një rusish, i thëmë gjenë këtu, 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 edhe biti si thëmë. Po më vje shumë keqë, jo se s'po në mojë malën, që po marë në dërgjëm. Po vje keqë i gjete këtë kohë, sepse këtu në desë kam kalu 2 herë në 4 mujë, praktik 8 mujë, një shumë mirë. Kujtojnë edhe rrugicët e kësa, edhe i përmen disa gjana karakteristike. Se mos një kishë shumë me nëmë në Odesë, që në dhe të thojnë që është ma bugrë në Europë. Edhe një le abitër, smutën e mëjë madhën, ka mundësi në besimin të ata marrë të bëjë. Po më thotë, pa frikë, edhe vërtet ashtu në dhe. Kishin akoma shumë, shumë simpati për popullin shqiptarë. Kur shkove, sharkove në Aleksandritë e Egjiptit, ndulli më dhe jezëm ishte mire, një le shumë, shumë i grajë, me nësë gjithë. Por, një fatisje madhe, që s'mujde me pa Odesën, shoj kjo rrugë këtë. Ishte temperatura sot, shumë ullet? Po, temperatura ishte -25°C. Ne shqiptarët një temperaturë t'ilë, është fështë edhe unë që po, ka vite, dhe thushti të shti, të shti nërëshe, edhe atër ishte jeri një. Lazar, duhet bëj një lidhje paka shumë logjike, nuk e di a është një legjendë urbane apo është e vërtet. Përmendët shishin e konjakut, përmendët edhe temperaturët e ulta. A është e vërtet se marinarët pinë apo është një legjendë? Apo pinë ndoshta nga domosdoshmëria për të fituar energji termike dhe për të përballuar atë acarin në mes të dallgëve? Jo, është e vërtet që marinarët gjatë lundrimit, marinarët e mirë se vingojnë një jetë e tillë.
edhe asnjëherë. Edhe shtetet e tjera kanë vore jetë të tillë. Për shembull shumë pinë gjermanët. Atëherë pinë kur rrinë të ankoruar në portë. Ah, bravo. Gjithë ky stres, gjithë ky mbledh, gjithë kjo mërzitje, gjithë kjo nostalgji për familjen e tyre, për gruan, për fëmijët, për nënën, për babën, dhe shfryhet këtu te pia. Edhe rusët të tillë janë. Rusët nuk janë derë, mbyrëm. Pra, hiret speranca dhe fillon festa. Ako shtohet në porta, ma mi me thëmë, më falë të korrigjoj pak, ako shtohet në porta, jemi kam tokë, atëre e lisho vetën fare. Kjo është ajo pije që pijë marinartë, e vërtet është. Por në detë, asini nuk pijë. Edhe dare i vërtet, zdo të fushinguj. Po sa e vështirë është për të arruajtur disiplinën në një anije, edhe në ndrim? Ju, nga përvoja juaj, si kapitan. Po. Eshtë një diçka, detin të një ponoj shumë gjana. Edhe për këteta një ponoj, edhe për pijeni, edhe për gjana tjera, për disiplinë. Se pësë që i regullët, e i disiplinë unë, i gabimi ma e vogullë, s'ilë fatësi të mla. Nuk s'ilë vetëm për ty, për s'ilë për gjithë një, për gjithë ekipasin. Për ne, vigilencë është numër një. Dhe këtu një vetë cilësia e marinarëvet. Për ne bëjnë dëllim njerëzit, e shef një një, Gjermane, e shef shumë të rregullt, se ka një disiplinë shembullore. I kanë vënë detyrë vetës, po ashtu theme për rusët. Rusë mund t'i shosh portët e tyne, edhe portët e huje, edhe këto ndurës kanë pa. Pum, pa, ma, aty e pi, në tokë. Shko shi i vendet, që po? E fut një ringoj? Kapiten, a ju merë rëmalli të lundroni në këtë moshë që keni? E vërtet është. Unë nuk kam dy vjetë që jenë këthuj, me thëmë drejten. Edhe paka shumë kam punu, sepse sekundër edhe thash, e lidhë pak për pensionin se ty, ku të dhemë dhëmë e të shko gjuha. Se në fillim, dule unë me 54.000 lekë. Dule Stefan Gjoni me 52. Dule një pira koni ka një 7 vetë që ka vdekë. Fësiri të edhe sekundër vetë, 51.000 lekë. Dhe dërin, e kuptove me shku familje, halët, shpije, gjene ekonomike. Për nej, të shti unë më shuaj për qef, edhe kam shumë dëshkirë me bodi rrugë. Si ditë, zotit fatit, ku që ditë që lija, edhe shkoj. Me gjithë se kohët e funit, me thënë të drejtë, tim pak me nërgjirën e mi pasërën. I pasërën, një marinarë këtu nga Durësi, s'pa e për me nëjnin. Ta ko në Greqi 3-4 pronarë, edhe vjemë më thotë më lutët, Grekë që më marrë një të rejtë 12 pjetonës. E thuj kapitan Razari që jemi bërë gjithë dhe diri këtu Greket. Edhe jemi të ty në shpoj për mënë. Thuj thot për 4.500 euro në mujtë, ka që ka rrugën. Unë thot dhe të japë 5.000 euro, ti e thuj për 4.500 euro. Po thëmë bëtë në ishtë është. Kjo punë s'ka një mujtë gjithë dy mujtë që më kanë thëmë. Të shi minojë, të shi që paguhët. Nërsa ne këtu, Mërshim qinë darkët, se hapi klapë që të fërmënjë të dinë gjithë. Edhe së futë shumë do të me pinë një kafe në Itali, se bëndë 500 lira. Ku shumë gjepët, merët e një marinar, në Itali, u kuptohëti, gjesh ditë djetë, nga 20 dolarit, 3 dolarit. 3 dolarit në kohë teme, bëshë 1.800 lira. Që dhe me dhe me 1.300, dhe pinë 3 kafe, për jafë që dhe rinë në 300, Kapitene, e keni ndjerë? Për e këta kanë marë marinartë, gjithë jetër e të në vujtën, bonë, bërëm. Mund të takoni cilin do marinartë që këtë alpesun, se ka shumë veqë së dhe ndusit, nuk kullën për të pijin kafe. Kjo pensioni, kjo është shpërbimi që i bëmë në këti popullit. Kapitene, në përvojën të uaj te për të gjatë në lundrim, a keni ndjerë ndë njerë vetën keqë? Tek sa keni thonë, nëse prek kësaj herë tokën, do t'ishtë një mrekulli. Të është edhe kësa pyte më të përgjimë. Ka një 3-4 vjetë, vjetë një meshe që zhuta ka emin. Goj meshe shumë mirë dhe unë fërkova durët, shu që që i mërë të këtë për mashinë. E nuk ishe kërëmëre mekaniku parë. Qunin e vetë kishe poshtë, marinarë. Në moshatarë 2 djemë të ri, që përën e kohën peshkim, peshkatarë, mosh me qunin tëmë, edhe në dhejmë shimë, kër i shifja. Dhe kishim një det, vje nga Port Saidi. Nga Egjipti? Po. Dhe kishe Kretën shumë larkë, po kishe det shumë. Isullin e Kretës? Po.
ndërmjet të tjerëve, shqytën e dy, ani Amerikanë ushtarake, po jo shumë larga një mili sa, një më majtë të gjallët, edhe flasin e vetirë që këto po heqen, s'po rëkonim kjo, s'po bonim, që të rrimë nga pa këtune, 4-5 orë. Në moment se këtu që unë zgjeshe do të momenti, se më baton të deti, e një 500 tonë që asë ishte 500 tonë që, prishe moment të oportun, më kuptuaj që të këthesh atë boshë, kishe dy ditë, vje këj, djali, s'po e përmenemi, se s'më vje mirë. Kapitoni thot, e shof tokët, thot, edhe shifim kretë nga larkë. Se ndetë ka pamit mirë, që do mos ka erë, e hapë qjellën, si them, lërgo, rej dhe këto tjeret. Po e thash, kur e ka me thutha? Edhe unë nuk theva, ka që koqë e rishë aty në ti më ri. Shukujmi vetë një që të qingar, ja. Për këte erë dhe me më pyti, thash, ti, më së më njëtë më në lëtu. Pas si përgjigjen as kusht nuk e dinte. Ai zbriti poshtë për herë. Edhe çunë vetë si duket e kujt bab, thë çë bën atë ku bën. Ku atë më tha shofi tok, tha pyetë kapitan Lazari, thë di tha për këtë erdhë ti më thon. Zbrit poshtë. Pak të rabo tha bab. Pas i ishit maksimalisht i përshëndetuar. Po. Ja na mund që ajo altë se çë do të bëj. Njeriu gjithmonë më nëpër veten e vet, po dukemi nëpër veten e vet. E si punë aty pilotit pasajerëve, pse si japin e parashut? Se duke minu me shpëtu kokën e vetë njeriu, shpëtu këtë tjerë që ka më rapa. A ju ka rastisur që të kap një... Në në që unë, a i pa ditë pa shumë, për zdo të bëhë të për. Lazar, a ju ka rastisur që të kap një sosin e eleshuar nga marinarë të tjerë, apo në ndë një rëthana, këni shpëtuar jetë marinarës të huaj në rëzikë? Të shi, rasti ka pasë unë, për shumë, jere në Gjibjatarë me kapitan e gjithë, pa më njerit të mëtë. Mirë thë për kapim, për bëjmë haqë i shkretë, një për kapim. Kujtim që dokumente kanë metë, se kafshët të janë ndetë, e kuptove, kafshët të janë ndetë, shkynë, së të linë gjatë pa shkynë, shkë po. Për ne e përmenë dhe jërë atë Stefan Gjonin, boj një rrugë Tirana për në kupë, a një Tirana 12.000 tonë i latë. Ta themë se është kërëgjit e di matë. Edhe më kalenë pa menë e qëni. Në thime të Shqipërën, duke të një të kohë gjatë më pritje për të ngarkuë, për shkarkuë, ku e dion e në këni, skafi poshtëm ka zënë shumë bëbolje. Mjëdhje. Kur vje, po, mjëdhje. Të cilët rrisin forcën e fërkimit dhe ulin shpejtësinë anijes. Bravo, e dike shumë mirë. Edhe në kohë i bjo për Shqipët e kapitenit. Kapitenit leva një stop, mes të gjanë e Atlantik, edhe thret këtë Stefanin, elektrikist, elektromekanik, thët ka mos i thët me zbriti pak thët, me pa thët, qa ka e like, thët se, po japim gjithë gjithë, po thët mirë po jetë së Tirana. Edhe këj buda, dhe vendi thët ju, zbriti, kapitan, që zbresëm? Thëllë, thje mundi që 4.500 metra. Zbret poshtë, me në që mojnë në është ka pas flota. Në mes të Atlantikut, ka zbritur në një thëllësi 4.500 metra, që mundi dhe të të të. Me kostume, shtu ka zbrit, ka pa e like, ka pa vetëm bëbollit, ka marit që bëbollisht e ku djuna në këti. E ka pastruar e likën nga amin? Jo, s'ka pastruar gjithë fare, vetëm që i ka fanë. Kishë morë një kampion me vërdetuar. Shife, që ka poshë, për në se sa një. E kua. Shtu raset të tila ka sa dushë, të shikushë për mëra. Ka qenë, e kështë në tu nga durët, nga kam, ka në ranë në omarë. Një kam një, qëka një ka të ditë, akova, ka ranë, e ku pëtë të dajti. Që janë shumë të rëzikshme rënë në hëmbarë, pasi lartësia është madhe. Po, janë gjanë e pa. Lëzar, po mërim në fund të minutajët e emisionit tonë, biseda është një kënaqësive çantë me ju, pasi historit janë pa fund. Me gjitha të, në këtë 2 minutat fundit, qëfar keni për të shtuar, apo qëfar mesajë keni për dhënë? Nuk kam gjë për shtyr. U faleminderoj shumë juve që na thirrët në botë. Kujtuam një pjesë të historisë të kohës tonë. I uroj gjithë marinarët që janë akoma gjallë, shnetë me të gjitha. Edhe juve punë të marë. Suksesën në këtë radio televizor, që është i vetëmi këtë ndurës, edhe që e përgëzoj e bëj. Kërë që unë, me disa njërës që s'kam pjefti për menë, në më kuptohet, i kam pasë që sjetojnë ma, i kam pasë edhe disa, edhe vetërinerë kam majtë,
Unë kam majtë kam pru mbi 2500 lek lërmanë në zezë. Kam pas shok, njerë sportisët, qytetit Durrës, që ka punu disa vjetë e volejbol dhe kujtim, prapë kanë ardhë dhe menë jetë dhe me i kam pas e kam po. Kam da të mirët të kemi me këtë njerës. Dete e shtë e që i bashkot, për dete e shtë e që i da. Fajnë. Edhe që ti këtë, kur shkohën kinë, më thojnë, kur i ka, që më kam letë disa, i kam rujtë dhe i kote fundit. Që ose dete në dau, është deti që ti marot është i për deti edhe dhe në bashkojnë ditë për ditë që të takumim pra. Këte i rëjë, gjithë të mirët. Shumë filozofik këj mesaj. Të ndërruar të rishikues me kapitenin e ndërruar Lazar Shyti, kemi që ndërruar për shumë minuta. Është ky pikërisht momentin ndarjes me emisionin tonë të përjafshëm, Meridian 19. Do të ritakohemi për sëri të dire në ardhëshme. Dire ato herë, miru pafshëm. Falem dire, Lazar.